Marrëveshja e prespës ka tronditur qeverinë greke. Përplasjet brenda Këshillit të Ministrave në Greqi lidhur me marrëveshjen me Maqedoninë për çështjen e emrit kanë ngrënë kokën e parë. Ministri i Jashtëm grek Kotsias i paraqiti dorëheqjen kryeministrit Tsipras mesditën e kësaj të mërkure. Shkaki i këtij vendimi ishte përplasja e fortë që kreu i diplomacisë greke pati me ministren e mbrojtjes Kamenos, të martën gjatë mbledhjes së qeverisë. Kamenos kishte akuzuar Kotsiasin se ishte nxituar me marrëveshjen e prespës për emrin e Maqedonisë dhe se kjo gjë duhet të ishte diskutuar pas zgjedhjeve. Alexis Tsipras pranoi dorëheqjen e ministrit të Jashtëm Kotsias. Kryeministri grek konfirmoi gjithashtu se nuk ka ndërmend të zëvendësoj largimin e Kotsiasit nga kabineti me asnjë emër tjetër, pasi ka vendosur që ta drejtoi vetë këtë dikaster. Tsipras do të kryejë edhe funksionin e numrit 1 të diplomacisë së bashku me postin që mban aktualisht, atë të kreut të qeverisë. Këtë post ai do ta mbajë deri në finalizimin e marrëveshjes së prespës me Maqedoninë. Dorëheqja e Kotsiasit erdhi pas përplasjeve të forta që ai pati të martën në mbledhjen e Këshillit të Ministrave me kolegun e tij që drejton Ministrinë e Mbrojtjes Panos Kamenos, i cili e kishte konsideruar të nxituar vendimin për të mbyllur marrëveshjen e prespës për emrin e Maqedonisë.